Detyrat e reja të mbretit Charles mund të ndikojnë tek shëndeti i tij, ja përse janë fryr duart. Fansat e familjes mbretërore britanike kanë vënë shumë herë se gishtat e mbretit Charles të tretë janë të fryr. Si monarku i ri Charles është i sigurt se do të marrë edhe më shumë udhëtime ajrore dhe do të vizitoj shumë vende të tjera dhe do të ndërveproj me kulturat e tjera. Është vënë se gishtat e mbretit Charles fryen edhe më shumë kur ai udhëton në vende me klimë të ngrohtë. Sipas medias, mbreti Charles i bëri një referencë të gjallë gishtave të tij të fryrë gjatë udhëtimit të tij në Australi në vitin 2012. Ai thuhet se vuri re edhe më shumë ujë në duart e tij pas disa orësh fluturimi në një klimë tropikale. Është e zakonshme që gjymtyrë të fryen gjatë një udhëtimi dhe fakti që pasajeri është ulur ende e rëndon situatën pasi gjaku përqendrohet në pjesë të caktuara të trupit. Temperaturat e larta gjithashtu mund të shkaktojnë ëndje në duar dhe këmbë. Sa i përket mbretit Charles III, duart e tij të fryra ja trubohen artritit. Artriti është një sëmundje që shkakton ëndje, dhimbje dhe ngurtësi në kyçe.